Sonte me mua në studio është një nga figurat kryesore në fushën e filantropisë dhe zhvillimit ekonomik në Shqipëri. Michael Granoff nuk është thjesht një filantrop që investon miliona dollar në projekte të ndryshme, por një personalitet që ka besuar te potenciali njerëzor dhe kapaciteti i Shqipërisë. Sot do të flas me të jo vetëm për bilancin e investimeve të fondacionit që drejton, por edhe për filozofinë që e shtyu t'i përkushtohet zhvillimit të një vendi që po ndërton identitetin e tij modern përmes sfidash të vazhdueshme. Zoti Granoff, mirë se erdhët në studio. Faleminderit për kohën tuaj. Thank you, Lynette. I'm happy to be here with you. Faleminderit, Leneta, jam me të vërtetë i lumtur që jam me ju sot. Sigurisht që pyetja kryesore ndoshta e shumë njerëzve që e dëgjojnë këtë intervistë së bashku është çfarë ju tërhoqi fillimisht drejt Shqipërisë dhe çfarë ju ka mbajtur të angazhuar për zhvillimin e vendit përgjatë 15 viteve të fundit. So I should tell you that in Më parë, së pari do t'ju them që në një farë mënyrë nuk e zgjodha unë Shqipërinë, por Shqipëria më zgjodhi mua. Në atë moment, pas fundit të komunizmit, Shtetet e Bashkuara të Amerikës vendosi që ndihmonte vendet e ish komuniste duke krijuar fonde zhvillimi. Dhe presidenti Clinton më kërkoi nëse do të punoja me një prej tyre dhe më tha që do ishte fondi për Shqipërinë. Dhe në atë moment faktikisht nuk dija gjë për Shqipërinë, s'kisha qenë në Shqipëri. Nuk e dija nëse kisha takuar ndonjë shqiptar më parë, kështu që në një farë mënyrë Shqipëria më zgjodhi mua. Dhe ky ishte fillimi i rrugëtimit tim. Por tek vijoja këtë rrugëtim, pati një mënyrë se si Shqipëria më zgjodhi mua, por dhe unë e zgjodha Shqipërinë. Dhe arsyeja për këtë besoj se ishte një mbledhje mendjesh, një qëllim i përbashkët. Ajo që u munduam të bënim ne, u përqafua nga shqiptarët dhe kjo na mundësoi të bënim gjërat që fondet dhe fondacionet e tjera të cilat krijuan në ish vendet komuniste të tjera nuk u bë dot. Kështu që pyetja juaj është interesante sepse si në shumë raste është rrugë me dy kahe dhe ne zgjedhim vendin, vendi na zgjedh ne gjithashtu. Në fakt do doja që të ndaleshim përpara se të shohim projektet që AADF-ja ka marrë pjesë apo ka iniciuar në Shqipëri. Çfarë përkufizimi keni ju personalisht për një nismë filantropike, që ndoshta njerëzit ta kuptojnë më qartë edhe thelbin e këtyre projekteve? It's a very interesting question. Është pyetje interesante, sepse filantropia në vetvete nuk është koncept kudo i njohur dhe nuk është shumë i njohur faktikisht në shumë vende përveç Shteteve Bashkuara të Amerikës. Dhe arsyeja është sepse shpesh njerëzit nuk e imagjinojnë që njerëzit do të japin para dhe nuk do të marrin gjë mbrapsht për to. Dhe kjo dinamikë ishte diçka që nuk kuptohej mirë në Shqipëri, mbase ende nuk kuptohet mirë, por nuk kuptohet mirë as në shumë vende rreth botës. Por në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kjo gjë ka filluar para shumë vitesh me idenë që mbase ka përgjegjësi që njerëzit të japin diçka, të kthejnë diçka në shoqëri, të kthejnë diçka individëve, të mundohen që vendin që u dha mundësit ta bëjnë vend më të mirë për të gjithë. Dhe kjo ishte, le të themi, fara e filantropisë. Dhe pastaj ajo që ndodhi me kalimin e kohës është që natyra e filantropisë ndryshoi. Pra, nuk po jepësh më para operës së simfonive apo diçka e të tillë, por njerëzit filluan ta shohin filantropinë në të njëjtën mënyrë siç shihnin shoqëritë e tyre. Pra, ata donin të masnin atë që mund të arrinin, donin të siguroheshin që të ishin sipërmarrës në filantropinë e tyre, që të kishin rezultate dhe ndikime në të njëjtën mënyrë se si zhvillime të tjera sektori privat arrinin të bënin. Kështu që qasja që ne patëm në Shqipëri reflektoi dhe pasqyroi në një farë mënyre zhvillimin e filantropisë me kalimin e kohës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe gjithashtu edhe qasjen tonë. Pra unë vetë vi nga një sfond nga punë shoqërie private, njerëzit që ne merrem në punë ishin të trajnuar, të formuar për financi, për investime private dhe ne sollëm të njëjtën qasje në përpjekjet filantropike që ndërmarrim sot. Dhe në një farë mënyrë kjo ka bërë gjithë dallimin. Sigurisht kam dëgjuar shumë intervistat tuaja për atë çfarë ju përcjellni, jo vetëm për punën tuaj të një jete, por edhe kontributin tuaj në Shqipëri dhe një pjesë sigurisht që më bën përshtypje bashkëpunimi mes kulturave tona, thoni ju është. Forca jonë e madhe, sepse bashkëpunimi mes të dyja vendeve sjell pikërisht edhe ato rezultate që ju prisni. Cilat janë fuqitë apo sfidat unike të nxitjes së këtij bashkëpunimi me një vend si Shqipëria? Përgjigja e parë e kësaj pyetje faktikisht është në një farë mënyre që ne të gjithë mendojmë se problemet tona janë të veçanta, unike. Ne mendojmë si individ që problemet i kemi të veçanta, që s'i ka kush tjetër, apo për vendin që këto janë probleme shqiptare dhe askush tjetër nuk i ka. Dhe disa nga problematikat patjetër janë të tilla. Shqipëria ka një histori specifike të vetën, të veçantë dhe ishte izoluar për shumë periudhë, për periudhë gjatë kohe. Por ama shumica e problemeve tona janë të përbashkëta, janë të njëjta si individ apo edhe si vende. Një nga përgjigjet ndaj pyetjes suaj do të ishte që faktikisht nuk ishte shumë e veçantë ideja dhe duhet të zbatonim qasjen tonë në këtë vend. Por, ama është e vërtetë që duhet ta zbatonim qasjen tonë në një vend që sapo dilte nga 50 vjet izolim të madh. Kështu që shumë nga modelet që ne do të përdornim mbase nuk zbatoheshin dot menjëherë. Njerëzit duhet të mësonin, të zhvilloheshin. Gjatë komunizmit, për shembull, kishte një mënyrë se si përshkruheshin gjërat, se si funksiononin gjërat për sa i përket bankave. Dhe njerëzit thonin, ja si funksionon Bankat bëjnë sikur japin para dhe huamarrësit bëjnë sikur i paguajnë huat. Pra ideja ishte që askush nuk mendonte se mund të ndryshonin gjërat, nuk mund të përmirësonin gjërat, që sistemi funksiononte në një farë mënyre i veçuar prej tyre. Kështu që është e vërtetë që pas një periudhe të gjatë kohe, në një situatë të tillë, Shqipëria papritmas kishte mundësinë të ndryshonte rrethanat e veta. Që veprimet e tyre individuale mund të kishin ndikim. Dhe pastaj u desh kohë, besoj unë, u desh kohë realisht njerëzit të kuptonin dhe të pranonin këtë, dhe ne gjithashtu na u desh kohë që ne vetë të kuptonim se mënyra se si do të vepronim ne do të kuptohej dhe të përkthehej në shoqëri. Kështu që ne duhet mësonim Këto gjëra në një farë mënyre janë më tepër rrugëtim se sa destinacion, pra i futesh këtij kësaj rruge dhe këtij rrugëtimi, njësoj si fëmijët që shkojnë në shkollë, mëson me kalimin e kohës. Dhe ne duhet mësonim, ne mësuam, unë duhet mësoja, unë mësova dhe gjithashtu shoqëria shqiptare kishte nevojë të mësonte, por është interesante faktikisht. Dhe është mahnitëse se sa progres ka vendi gjatë kësaj kohe, ka arritur gjatë kësaj kohe. Kishte disa raste kur progresi mungoi, por ama në qoftë se shohim me kujdes se Shqipëria ka arritur progres marramendës, jo për shkak tonë, mbase me ne, por jo për shkakun tonë, por sepse shqiptarët kishin uri për sukses, donin t'i bashkoheshin botës dhe të ishin pjesë e saj. Dhe mbase u dhamë atyre një kanal apo një mënyrë për ta bërë diçka të tillë, por bazohej mbi çka donin njerëzit. Të kthehemi pak në kohë për të parë se si ka qenë Shqipëria, por unë do doja të dija nëse ka një moment apo një projekt ku ka qenë një pikë kulminante apo një pikë kthese që ju keni menduar vërtet që fondacioni po mund të bëjë një ndryshim në Shqipëri. Në përgjithësi, përpjekjet filantropike ndahen në dy pjesë, le të themi. Ose njerëzit bëhen institucione që japin grante, pra japin para të të tjerëve, që të mundohen të arrijnë diçka, ose ato bëhen institucione operacionale, ku ata janë ata që i menaxhojnë dhe i administrojnë programet. Dhe një nga gjërat që kuptuam herët, është që për shkak të zhvillimit në Shqipëri ne duhet ishim fondacion operacional, që ne nuk mund të mbështeteshim tek të tjerët të fillonin dhe të zbatonin programet tona dhe që duhet t'i bënim vetë. Ky ishte një nga gjërat kryesore që kuptuam mbi funksionimin tonë. Dhe në një farë mënyre kjo ishte ndryshe nga fondacionet e tjera që janë krijuar përmes programit, sepse ato ish po vepronin në vende si Polonia apo vende të tjera që ishin më të zhvilluara, ku kishte organizata dhe institucione të tjera që mund të ekzekutonin dhe zbatonin. Kështu që ato u bënë më tepër fondacione grantdhënëse, ndërsa ne kuptuam që do ishim operacional. Kështu që ky ishte një gjë e qartë për ne dhe nëse shohim gjithë programin që kemi zbatuar me kalimin e kohës, nëse shohim një faktor qendror, besoj se kjo është faktori qendror. Kuptuam që zbatimi ishte gjëja më e rëndësishme që mund të bënim dhe që duhet siguroheshim që ne mund të zbatonim dhe të vepronim në këtë mënyrë. Dhe ishte pak më ndryshe nga mënyra se funksionuan fondacionet e tjera. Ndalemi pak në disa shifra apo edhe në projekte konkrete, në fakt që do doja që edhe publiku të kishte pak më shumë informacion. ADF-ja ka investuar mbi 140 milion dollar në rreth 84 projekte me një ndikim të përgjithshëm ekonomik që kalon 500 milion dollar. Përtej shifrave, si e matni ndikimin afatgjatë të këtyre projekteve apo investimeve në shoqërinë shqiptare? Pyetja është me të vërtetë me të rëndësi, sepse që nëse dëshiron që të jesh filantrop sipërmarrës, pyetja që bën është që çfarë ndikimi do kenë programet e mia, se ta mas unë diçka të tillë. Si e ndajmë qëllimin, gjithë kanë qëllime të mira, nga ndikimi. Si po ndikoj realisht tek jetën e njerëzve dhe mundohesh të krijosh sa më shumë metra le të themi për ta bërë diçka të tillë. Sa njerëz kam ndikuar, sa njerëz kam vende pune, sa njerëz arsimohen, gjithë këto metrika të ndryshme. Ka shumë shifra që mund përdoren për diçka të tillë. Dhe pastaj po krijon le të themi një bashkësi njerëzish që punojnë së bashku, ata të japin reagimin e tyre, feedbackun e tyre, kjo këto po ecin mirë, këto gjëra nuk po ecin mirë, ja si mund përmirësohemi. Dhe në këtë mënyrë marrim një mekanizëm reagimi dhe feedbacku që na informon dhe na jep informacion se çfarë ndikimi po kemi dhe pse. Dhe çfarë duam të bëjmë përsëri, sepse normalisht siç thamë jemi në rrugëtim, nuk jemi destinacion. Gjithmonë ndryshojmë, gjithmonë përshtatemi. Kështu që ndërkohë që vlerat nuk ndryshojnë, duhet përshtatemi gjatë gjithë kohës dhe të mësojmë gjatë gjithë kohës. Kështu që me zhvillimin e këtyre programeve ato nuk janë statike, janë dinamike, ndryshojnë dhe ajo që po mundohemi të bëjmë është që të përmirësohemi gjithmonë. Marrim informacionin pra dhe përshtatemi bazuar në të, pa bëjmë pak më shumë punë me gjërat që e dim që kanë më shumë ndikim dhe pak më pak me gjërat, punojmë pak më pak me gjërat që kanë më pak ndikim. Kështu që kur i qasemi këtë gjë, është mirë që t'i qasemi si student, si nxënës dhe jo si mësues, por gjithashtu t'i shohim si diçka që është proces dhe që është dinamike dhe jo statike. Do doja që të ndalesh në disa nga projektet që kanë të bëjnë me teknologjinë dhe në inovacionin. Në fakt, projekte si Tumo Tirana, SDA nga Protik, Kampusi 42 Tirana, ku ADF-ja ka ndihmuar në fakt në transformimin e shoqërisë në një ekonomi të përqendruar tek teknologjia dhe inovacioni. Sipas jush, pasojat afatgjatë të këtij revolucioni digital për të rinjtë dhe ekonominë shqiptare, cilat mund të jenë? Technology is revolutionary. Teknologjia është diçka revolucionare. Teknologjia bën dhe lejon bërjen e gjërave që nuk ishin të mundura më parë. Dhe sidomos nëse je vend i vogël në Ballkan, si Shqipëria, të gjithë kufit që kanë parandaluar individëve dhe vendet të arrijnë suksesin në një farë mënyrë zhduken apo thyhen me teknologjinë, kufit gjeografik zhduken, aftësia për të pengesat ndaj komunikimit zhduken, pengesat ndaj arsimit zhduken, sepse unë mund të dëgjoj leksionin më të mirë të një lektori o profesori në botë, nuk kanë nevojë të shkojnë në Boston ta bëj diçka të tillë. Mund ta dëgjoj kudo që jam. Kështu që teknologjia është një levë e mahnitshme dhe na ofron mundësinë të zhdukim kufit. Kështu që herët kuptuam që teknologjia nuk ishte fakti që thjesht teknologjia po luan gjithmonë role më të madh në jetën e të cilëve gjithë e kuptojmë, telefona, televizorët tanë etj etj. Këtë e kuptojmë. Por, për Shqipërinë dhe për shqiptarët, i teknologjia i është potencial dhe mundësi jashtëzakonisht shumë madhe. Kështu që ne kuptuam që nga gjërat që mund të bënim, që realisht mund të ndryshonin peshoren këtu, është të përqendroheshim tek programe nga më të rinjtë deri në moshën e madhe, që t'u ofronim këtyre individëve instrumente teknologjike, teknologjike në mënyrë që ata të mësonin dhe të konkuronin në botë. Dhe ne kuptuam që jo vetëm po zhduknim kufijtë, por kuptuam që shqiptarët janë të të aftë, dëshironin ta përqafonin teknologjinë dhe që ajo u mundësoi atyre të bënin gjërat që i bëjnë të gjithë të tjerët në botë, dhe jo vetëm që i bëjnë gjërat njësoj si të tjerët, por edhe më mirë se të tjerët në botë. Dhe nëse shohim disa nga programet teknologjike që ne kemi arritur të zbatojmë, jo vetëm që kemi marrë programe që veprojnë në vende të tjera dhe i kemi sjellë ato në Shqipëri, por faktikisht ato u përmirësuan këtu. Norma e penetrimit ishte më e lartë, pjesëmarrja e nxënësve dhe studentëve në Tumo dhe gjëra dhe programe të tjera, nuk ishte vetëm që shqiptarët arritën të konkurrojnë, po arritën të jenë shumë të mirë dhe të kenë sukses. Programi Junior Achievement tani mbulon 100% të nxënësve shqiptarë në sistemin parauniversitar. Çfarë mësimesh keni nxjerrë nga zbatimi i një nisme kaq të gjerë në një peizazh arsimor që ndryshon me shpejtësi? Është shembull shumë e mirë asaj sapo ju thash, që është Junior Achievement për shembull është një program që në një farë mënyre arsimon nga pikëpamja ekonomike dhe është aktiv në nuk e di 50, 60, 70 vende në gjithë botën dhe ka kohë që faktikisht zbatohet në gjithë botën. Dhe faktikisht herën e parë që erdhi në Shqipëri ai dështoi, nuk arriti të kishte sukses. Por ne menduam që thelbi që t'i ofrojmë këtë arsim dhe këtë edukim për ekonominë fëmijëve ishte shumë e rëndësishme, me qëllim që ata të kishin mundësi të konkurrojnë në botë. Por çfarë ndodhi? Në shumicën e vendeve faktikisht një përqindje e vogël e fëmijëve mund të përfitojnë nga një program i tillë. Dhe por ama për shkak të kombinimit të rolit të fondacionit në Shqipëri dhe bashkëpunimit me qeverinë, ne patëm mundësi të krijojmë një program ku norma e penetrimit është në 100%. Po, ke të drejtë, 100% e fëmijëve marrin pjesë në programet e Junior Achievement dhe kjo nuk ndodh në asnjë vend tjetër. Nuk është vetëm që morëm program dhe e sollëm në Shqipëri, por faktikisht shqiptarët e bën më mirë, e përmirësuan këtë program. Dhe tani programi Junior Achievement që funksionon në gjithë botën, përdor shembullin shqiptar si shembull suksesi. Dhe si shembull që ja ku e kemi një vend ku mund të arrijmë 100% penetrim. Dhe juve pyetet për ndikimin më parë, apo jo? Ndikimi matet në shumë mënyra, siç thamë, por një nga mënyrat se si matet ndikimi është sa njerëz ndikon, sa dhe të gjithë po kërkojnë në programet e tyre një normë më të lartë penetrimi, pra sa më shumë njerëz mund ndikojmë, sa më shumë njerëz mund ndihmojmë dhe më shumë se 100% nuk shkon dot. Kështu në qoftë se arrin t'ia ofrosh një program të tillë çdo fëmije, është arritje fantastike. Nuk është e lehtë si arritje dhe asnjë vend tjetër nuk ka pasur mundësi ta bëjë diçka të tillë dhe ne kemi pasur mundësinë ta bëjmë për shkak të mënyrës se kemi strukturuar partneritetet që kemi arritur me qeverinë, mbështetjen e nxënësve, mbështetjen e prindërve në këtë kuadër. Pra ky është një shembull ku morëm një model që ekzistonte, që funksiononte, e sollëm në Shqipëri, por faktikisht e përmirësuam ndërkohë. Në fakt nuk mund të mos ndalem në një projekt që ka pasur edhe reagime të shumta në Shqipëri, sikurse është projekti i Butrintit që përfaqëson një model të ri të menaxhimit të trashëgimisë kulturore në Shqipëri. Si e balanconi nevojën për qëndrueshmëri ekonomike me përgjegjësinë për të ruajtur trashëgiminë kulturore? Faktikisht, këto dy gjëra shkojnë krah më krah me njëra tjetrën dhe besoj se në një farë mënyre është një zgjedhje e rreme. Ideja është në qoftë se do projekte të trashëgimisë kulturore, do t'i mbrosh dhe do t'ja ofrosh njerëzve, sepse në qoftë se duhet ta veprosh, sepse në qoftë se janë të fshehura, në qoftë se nuk ja tregon njerëzve, atëherë nuk ka trashëgimi kulturore. Kështu që besoj se nuk duhet të zgjedhim njërën apo tjetrën. Ajo që duhet bëjmë është të sigurohemi që jemi duke mbrojtur sitet përkatëse, duhet të ofrojmë akses dhe qasje në mënyrë të qëndrueshme, duhet sigurohemi që gjërat po i bëjmë në mënyrë të qëndrueshme. Pra nuk është e thjeshtë të kombinosh këto, por ky është thelbi. Këtë duhet të arrish nëse do të jesh i suksesshëm. Po të jap vetëm një shembull që të kuptoni se çfarë ndodh realisht. Fondacioni i Menaxhimit të Butrintit, të cilin ne ndihmuam ta ngrinim së bashku me qeverinë, ka tashmë 3-4 muaj që operon, që funksionon. Gjatë kësaj periudhe, të ardhurat nga biletat në Butrint janë rritur me 400%. Tani, a mendoni se 400% më shumë njerëz kanë shkuar në Butrint gjatë dimrit? Jo, patjetër që jo. Por çfarë ka ndodhur? Ajo që ka ndodhur është që ne dhamë fund korrupsionit në Butrint. Ajo që ka ndodhur është që ato para nuk po shkonin për trashëgiminë kulturore, po shkonin në xhepat e njerëzve. Kështu që në një farë mënyrë gjëja e parë që duhet të bëjmë nëse duam qëndrueshmëri për trashëgiminë kulturore, është sigurohemi që parat mbeten aty që investohen në trashëgiminë kulturore. Nëse njerëzit po i vjedhin njerëzit, nuk e mbrojmë dot trashëgiminë kulturore nëse parat po vidhen në atë mënyrë. Dhe realiteti i këtij ndryshimi të thjeshtë në Butrint, ë, mos harrojmë që s'ka ardhur as vera akoma, nuk kanë ardhur shumë njerëz në Butrint në dimër. Dhe që tani më e kemi rritur të ardhurat me 400%. Dhe mos harroni që të gjitha ato para do të qëndrojnë në Butrint. Të gjitha ato para qëndrojnë në fondacionin e Menaxhimit të Butrintit për në përfitim të Butrintit, që do ndihmojë vetëm në ruajtjen e mëtejshme të trashëgimisë kulturore. Kështu që ky model që siguron menaxhim më të mirë, transparencë më të madhe, më pak korrupsion, është model që jo vetëm do të mbrojë trashëgiminë kulturore të Butrintit, që është shumë e rëndësishme, por është model për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore kudo tjetër. Dhe Shqipëria ka një trashëgimi kulturore shumë të gjatë dhe të zhvilluar, është një nga vlerat më të mëdha të vendit, është e rëndësishme që fëmijët e Shqipërisë të mësojnë për të dhe gjithashtu është e rëndësishme që turistët ta shohin kur vizitojnë. Dhe pse po rritet turizmi kaq shumë në Shqipëri, një prej arsyeve të rritjes është edhe pasuria e trashëgimisë kulturore të Shqipërisë. Kështu që pjesë e mirë e punës tonë është të sigurohemi që jo vetëm mbrojmë trashëgiminë kulturore, por që ta bëjmë në mënyrë të qëndrueshme, në mënyrë që njerëzit të kenë qasje dhe ne sigurohemi që të ketë transparencë dhe që askush të mos vjedh parat. E qartë, në fakt kjo pyetje që do të bëj tani është vërtet e rëndësishme për atë çfarë fondacioni edhe ju mëson edhe projekteve të ndryshme apo atyre që merren me projekte të ndryshme në Shqipëri. Shumë nga projektet e ADF-s synojnë të krijojnë ekosisteme ekonomike të qëndrueshme në vetvete. Si siguroheni që këto projekte vazhdojnë të lulëzojnë edhe pas tërheqjes fondacionit? Është pyetje me vend, sepse në disa më raste, kur mendojmë për projektet, projektet kanë dy aspekte në vetvete. Pra kemi një aspekt fizik, në anglisht e themi tulla dhe llaç, çfarë na duhet pra për ndërtuar, ndërsa aspekti tjetër është, le të themi, pjesa më e butë, më e paprekshme, kur ti krijon bashkësinë që do të arrijë rezultatet që ti do. Në qoftë se mendoni për shembull për zonat e përmirësimit biznesit dhe turizmit, si për shembull Pazari i Ri në Tiranë, apo në Korçë, apo në Shkodër, ka aspekte të projektit që kanë të bëjnë me ndërtimin e një rruge të re, apo me ndërtimin e objekteve të ndryshme, por pjesë më e madhe ishte të krijoheshin shoqatat e komunitetit e biznesit, ku të gjithë kishin një pjesë dhe këto ishin dhe që të siguroheshim që kishin vende ku njerëzit donin të merrnin pjesë. Për shembull, nëse shkonin në pazarin e ri sot, ajo që shihni sot është një dinamikë fantastike. Ne nuk e krijuam dinamikën, ë. Njerëzit e përqafuan atë, investuan në të dhe ndihmuan në krijimin e mjedisit që kemi atje tani, që të gjithë duan ta shohin. Pra keni të drejtë që kur mendojmë për qëndrueshmërinë dhe kur marrim konsideratë përparimin e mëtejshëm, nuk është ajo çka ndërton, por ajo çka krijon si komunitet të qëndrueshëm. Dhe suksesi i këtyre projekteve realisht është komuniteti i qëndrueshëm që është krijuar në to. Në fakt, unë këtu kam shumë pyetje dhe do doja të bëja gjitha, por kemi vetëm 2 minuta të fundit për të bërë dy që mendoj që janë vërtet rëndësishme. Fillimisht, çfarë ju shqetëson më shumë kur mendoni për të ardhmen e Shqipërisë dhe projektet e ADF-s në këtë vend? Faktikisht shumë bes, kemi goxha kohë në Shqipëri, kemi, kam 30 vjet që vij në Shqipëri tashmë. Ky fondacion do të jetë për këtu për dhjetra e dhjetra vjeçar të tjerë. Është pjesë e shoqërisë shqiptare, është pjesë e bashkësisë shqiptare, kështu që në këtë mënyrë duhet vijojë të zhvillohet në këtë mënyrë, t'i përgjigjet nevojave të vendit. Duhet vijojë të përmirësojë reputacionin e vet si organizatë përtej politikës edhe që. që vepron në interesin e njerëzve të Shqipërisë dhe të krijojë mundësi për të gjithë. Dhe tek vendi zhvillohet me kalimin e kohës, zbatimet dhe aplikacionet do të ndryshojnë dhe zbatimi jonë dhe puna jonë do të ndryshojë me nevojat dhe ne duhet të kujdesemi që përshtatemi dhe i përgjigjemi këtyre nevojave. Nëse arrijmë diçka të tillë, besoj se do të japim kontribut të rëndësishëm në vend. Dhe nëse nuk arrijmë ta bëjmë diçka të tillë, atëherë do ishim një moment në kohë në këtë mënyrë. Dhe synimi jonë është mos jemi një moment, një faqe në histori. Dhe dallimi ndërmjet asaj që bën AADF-ja dhe shumë projekte të tjera nga me financime të huaja, nuk janë sa ajo, si themi në anglisht, një herë dhe kaq, nuk janë arritje të vetme, por ne i shohim në një prirje më afatgjatë të bashkëpunimit së bashku. Dhe synimi jonë është që të jemi pjesë e shoqërisë në mënyrë të përhershme në Shqipëri. Shumë të rinj do e konsideronin me fat veten, nëse do të mund të merrnin një këshillë nga ana juaj, e ta shfrytëzojmë këtë hapësirë për t'ju dhënë të gjithë liderëve të rinj një këshillë nëse mundeni. Çfarë do t'i sugjeronit brezit të ardhshëm të liderëve në Shqipëri? So the first piece of advice I would give anyone is Këshilla e parë që do u jepja të gjithëve është që të gjithë mund të jenë drejtues, lider dhe udhëheqës. Nuk është e vërtetë në Shqipëri kjo, është e vërtetë kudo në botë. Shohim në të gjithë botën dhe bota është vend goxha i zhurmshëm. Bota është njerëz që shohin rreth vetes dhe thonë si mund të ndryshoj gjë, çfarë do bëjmë për këtë apo për atë. Dhe gjë e parë që duhet të kuptojmë është që kushdo prej nesh mund të bëhet lider, kështu që fëmijët që rriten në Shqipëri duhet të rriten me idenë që dhe ata mund të sjellin ndryshimin dhe ata mund të jenë lider dhe që sistemi do të lejojë të jenë lider në këtë mënyrë. Kjo është këshilla e parë. Nëse nuk mendon se je lider, nuk mund bëhesh lider. E dyta është që leadershipi nuk është i thjeshtë, nuk është Dhe faktikisht është i vështirë leadershipi, do mend, do punë, do integritet, do vlera. Leadershipi nuk është diçka e thjeshtë. Leadershipi është një mall i pakët në botë, jo vetëm në Shqipëri, po kudo në botë. Dhe nuk është e thjeshtë të jesh lider dhe një pjesë e arsyes është që nga njëra anë duhet të sigurohemi që po i dëgjojmë njerëzit, po i vëmë veshin dhe po veprojmë në interesin e tyre dhe në të njëjtën kohë po i drejtojmë ata drejt një vendi më të mirë. Nuk po i vëmë vetëm veshin, pra, por po i ndihmojmë në fund të fundit që të shkojmë në një vend më të mirë dhe duhet të jemi katalizator të ndryshimit në këtë pikëpamje. Dhe të qenurit katalizator ndryshimit dhe arritja e ndryshimit nuk është e thjeshtë. Kështu që leadershipi është i vështirë, por leadershipi ka potencial të madh dhe mund të ndryshojë gjërat. Dhe një nga gjërat që vlerësojmë në punën tonë është që kemi pasur mundësi të ndryshojmë ca gjëra. Kemi qenë pjesë e zgjidhjes të paktën. Dhe është realisht me vlerë dhe është realisht dhuratë e madhe që të jemi pjesë e zgjidhjes. Dhe kur njerëzit më pyesin për përvojën time këtu, unë jam me vërtet mirënjohës që më është lejuar të bëj diçka të tillë me kalimin e kohës dhe edhe mirënjohja është pjesë e madhe e leadershipit. Ju falenderoj me të vërtetë shumë që ju kisha në studio dhe që patëm mundësi që të zhvillonim së bashku këtë bisedë. Thank you. Me këtë intervistë me zotin Granoff kemi mbërritur edhe në fund të kësaj hapësire informative. Unë ju përshëndes këtu, natën e mirë.